Dhe prezidentë, kryeministri Rama ka kohë që thotë që siç e pam edhe aty për ju konkretisht, që të jetohet Berisha dhe ju, i kërkon spagot. Po. Dijeni i friksuar me një jetim i mundshëm i spagot? Tani zoti Rama ka ato frikrat e veta, ka ato ankthet e veta, edhe kërkon të qirohet prej tyre, të transferohet e tjerë. Dyti ka shumë shok, shumë ish ministra, shumë ish deputet, të cilët i ka bërë bedela për korrupsionin e tij, sepse ata janë qironka në gjithë këto afera, të cilat qendrën e kanë në kryeministri. Dhe asgjë nuk bëhet pa vullnetin e kryeministrit dhe sekretarit përgjithshëm, sidomos në gjithë ato aktet të cilat janë kundërshtuar nga ministra të caktuar, sepse dhe i ministrit ta kundërshtoi një akt, një vendim qeverie, apo jo, ai duhet të shtyhet për mbledhjen tjetër derisa të përputhet sipas ligjeve në fuqi. Kështu që ai ka hallet e veta. Tani ai thot 10 vjet. Ka 10 vjet Shqipëri që po qeveris apo. I ka të gjitha me timon, me tepsi, me çdo gjë. Ço s'ka, të gjitha e ka. Tani nuk ka ku ta me këtë ndaj fajin. Atëherë ç'a thot, mos shikoni ose ç'a po bëjun hatan tani. Po shikoni e që ka bërë Meta para 20 vjetës, që ka bërë Berisha, që ka bërë Pelazgët, që ka bërë Ilirë, që unë vazhdoj, ta që e Shqipëri një vënd dytë, si mu të alëm në Zambjën, në dalë parë, ta që e në vënd parë në botë për korupcionin. Ky është problemi ti. Përsa e takon raportit të Ilirë Metës me drejtësin? Ky ka qenë një raport gjithmonë shumë i hapur, shumë i drejtë për drejtë dhe shumë i ndershëm. Ilirë Meta asier nuk i shmangur drejtësisë, që në 92-shin, kërë më kanë hequr imunitetin, një 8 vjetë, bërë mëndë për ato ngjarjet e policianit, e mënyrë vazhdueshme, dhe gjithmonë, edhe kur drejtësia është sjellë në mënyrë të padrejtë, Ilir Meta e ka fituar betejën, sepse në anën time gjithmonë kanë qenë të vërteta, edhe transparenca në fakt. Pyetja ime ka një kontekst tjetër. Shiko pse. Po. Ju konsiderojnë drejtsinë të kapur nga kundërshtari juaj politik. Po, dhe s'kam asnjë shqetësim nga drejtësia e Edi Ramosun. Unë jam okay. Ai pse ka ankthe nga drejtësia që ka kapur vet? Unë s'kam asnjë shqetësim. Tani se është e çuditshme tani, si ka mundësi qofse e ka kapur ky njerëz këto? Po ka kapur ai patjetër. Atëherë si ka mundësi që s'keni frikë ju tani? Po pse do kemi frikë? Do të po jo, më po. Vetëm çe. Po edhe sulmon, ai e sulmon. Ky është tmeruar. Ka 2 javë që po e sulmon. Ore Navalin e ke parë ti drejtsinë e ka. Presidenti Putin e ke parë kush në burg. Elmuan në fillim, pastaj në burg me radhë. Domethënë vetë tani as ti s'ke zoti. Tu as kam frikë, s'ke frikë. Un kam frikë nga e vërteta, un kam frikë nga ligji, nuk mund të kem kurse si frikë nga abuzimi i pushtetit, edhe nga marionetat e pushtetit, kudo që t'jenë. Kjo është histori. Unë kërë s'kisha frikë ishte 23 vjeqë, në 92-93-shin, kohën e të gjithë pushtetshmit doktorit tonë, se dhe t'ishme doktorin atërë, apo ka ruar, ma mëndi? Tani. Edhe që më kërsënoni që doja arë, edhe thoshit do të fusim burë për ikë aratisu se do të bëjmë te, do të bëjmë atë. Pas taj u bërë mikë me doktorin, shumë kohë. Po pa tjetës, se da i ka ndryshuar, e kaluar të primaret. Po ka kaluar të primaret, gjo. Pas në të gjashë është ishe mikë i arë për faret. Po i ka kaluar të primaret. Doktori bënde be për ty pas. Zotri, ka si o primaret. Kundër shtarët më dhe, ka si o primaret. Bënde be pas e doktori ma, be për Ilir Meta. A ka mund si do shdoj. Tani, kjo thot, përgjigjet Ilir Meta. Për çfarë përgjigjet Ilir Meta? Ilir Meta nëse ka një gjë në 2 vjet e gjysmë që ka qenë kryeministër, që mund të përgjigjet, janë vetëm fasadat e Edi Ramës tek Ministria e Kulturës kur ishte kryeministër. Janë të vetmet akte që janë marrë nga ajo qeveri, që janë kthyer 4 herë, se nuk bindet dakord ministri i Financave zoti Angjeli, ministri i Punës Publike zoti Demeti, se ky zgjidh bëj letrat. Ky është problemi dhe halli i tij, prandaj po i futen burg edhe këta bashkëpunëtorë. Dhe ata nuk i bën letra se i thotë këy mos keni më rak se këto i kontrollojmë ne, hajde firmosni shpejt se na duhen në këto punë. Vetëm ai ishi vetëm i vendim që është kthyer 4 herë derisa të bëheshin letra tamam. Dhe nëse Ilir Meta duhet përgjigjet pse nuk e ka zbatuar ky? Po jo pse Ilir Meta ka marrë vendim palisë, Ilir Meta i ka marrë gjitha vendimet të lishme dhe në mënyrë më transparente. Nuk ka asnjë akt, nuk ka asnjë sjellje të palishme në gjithë dërgimtarin tim dhe vetëm kaq. Por nuk kam asnjë detyrim
ndaj askujt që kam patur bashkëpunëtor, apo që kam propozuar për ministër, apo për drejtor, sepse porosia e parë që i kam dhënë kujdo është respekto ligjin në mënyrë që të mbrosh veten tënde, në mënyrë që të mbrosh edhe fëmijët e tu. Dërsa ky ka një psikologji krejt tjetër, prandaj edhe ka një ka këtë situatë dhe prezident këte... ka një kënd tjetër vështirë. Dhe ka dhe shqetësim tjetër, më fal, sepse kuptohet, është në presion e gjithë tyre që janë të përfshirë në gjithë këto afera, sidomos të afera e gjeneratorëve. Dihet që atë denoncimin e parë të fortë e kanë bërë unë që në shkurt të vitit të kaluar. Edhe kuptohet që do t'i japi zemrën atyre që të mos flasin, që të mos bashkëpunojnë me drejtsinë, që të mos i tregojnë të gjithë shokët, duke dhënë mesazhin që shikoni se ne do ta hetojmë, se ne do ta sjellim dhe këtë aty më bëtet prallat e tij. Edhe i ngjan pak aty Benit, o Beni që personazh i mirë dhe i ndershëm e naiv që bërtiste mbyll Benit të dhënë zemër vetes, po. Në mblushit. Jo, jo. Tek filmi, jo të... Te filmi, po, te personazhi. Po. Tani, Zoti Meta, ka dhe një kënd tjetër, që mua më duket mi vërtet se çdo gjë tjetër. Jo Edi Rama, po më së shumti këtë drejtsinë e drejtojnë ndërkombëtarët. Pra ata që paguan për shumë para për reformën dhe po na e përmendin gati ditë për ditë. Juri kimi e këta. Nuk e keni këtë ideju? Se për shumë, ja, unë kisha këtu prokurorin, ishë prokurorin Tiranës, shefen e prokurorëve, dhe duke i qërësisht, ne i avum në duke disa herë, duke i qërësisht që Edi Rama qante për tërë, duhet të ambante, themun, themun e themun mërë figurative, eh? Dërsa atë e hoqën ndërkombëtarët, ndryrën ata, gjithë edhe për një incident që menduan që e kështë bërë kjo, ndryrën edhe e hoqën ata, dhe këta duke të drejtojnë të gjithë të gjë, ju tani si prezident, nuk e keni vënë re këtë gjë? Tani, ju i dini të gjitha qëndrimet e mia konsistente, koherente për çështjen e reformës drejtësi. I dini që kam dënuar edhe gjitha momentet kur për fat keq partner caktuar jam bërë palë me Edi Ramën për kapjen e drejtësisë. Sigurisht që sot mas ka qëkohë shohim që edhe leadership i opozitës ka qenë palë me Edi Ramën duke luajtur kartën e bojkotit të kësaj reforme për t'ja lehtësuar atë kapjen totale, por pas kaq kohësh duhet të them të gjë që të parë që paguajnë për reformën drejtësi janë shqiptarët. Ata paguajnë më së shumti. Dëmet janë me miliarda euro po të për llogaritën të mos funksionimit si duhet të drejtësisë. Po nuk më përgjigje. Të dyti, pyetjes. Mirat e dosjeve që janë akumuluar edhe që shumë e vështirë të marrin në zgjidhje, janë përsëri faktura shumë që i paguajnë qytetarët shqiptarë. Dhe këte... Ajo që ka votuar Zoti Meta dhe që është votuar në 22 korrik për para 6 vitesh kur isha kryetar parlamenti, ishte dhe mbetet diçka krejt tjetër nga ajo që kemi sot. Sepse është cënuar në të gjitha aspektet, reforma, dhe aqë sa unë prej kohësh kam thënë që nga reformë u kthye në Rama form, pra zbatimi i reformës, ka marrë tërsisht formën e dëshirave të Zotit Rama, pasi a i bëri gjithë shka, që atë që nuk e kapit dot me kushtetut, me ndryshimet kushtetuse të 22 korrikut, më pas ta kapte me ligjet antikushtetuse, dhe me të gjitha aspektet e tjera të kontrollit të procesit të vetingut, u ndihmua shumë nga bojkoti i opozitës në këtë proces. Dhe tani rezultati ku është? Tani rezultati dihet se ku është. Jemi të dytët mbas Zambias për korrupsion. Jemi në nivellet më të ulta, pra rryshfeti në krahasim me vitin 2013 është rritur 3 herë që kërkohet. Jemi për investimet e huaja në rajon, jemi të 84-të, kur Kosova është 50-ta, Maqedonia është 17-ta e kështu me radhë. Për lirinë e medias ju dini vetë se ku jemi, në çfarë situate jemi, se si rrëshqasim çdo ditë.
për sa i takon gjithë aspektet tjera që kanë të bëjnë me integritetin e qeverisë dhe qeverisës, e dini se sa mira tendera sekret bëhen, do në që nuk kanë dodhur kjo kur më parë, më bëti tender sekret për çështje teknologjisë të shërbimit sekret apo të Ministrisë së Mbrojtjes, po të bëhen tender sekret për shëndetësinë, për vepra publike, do në kjo është jashtë çdo imaginate. Ok, mos kalem të këto gjëzje, ti marim e ratë. Falë, po se këto janë, këto janë rezultate dhe... Po, po na i thjetë pita njërës, njërës nuk kanë frikë. Të bëjmë pyetje pëse. Po, dakë.